Richard Grenell I është gëzuar lajmit për shpërndarjen e mundshme të Kuvendit të Kosovës dhe mbajtjen potenciale të zgjedhjeve të reja parlamentare. Sipas tij, ky është një lajm I shkëlqyer. Madje, Grenell, që shërben si I dërguar special I presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për misione të veçanta, e ka quajtur krejt këtë zhvillim si projekt dhe dhuratë nga Zoti për ish presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi. Lajmi I shkëlqyer. Zoti po na përgatit të gjithëve për kthimin e Hashim Thaçit në Kosovë. Thaçi për kryeministër, ka shkruar ai në platformën X. Grenell ruan një raport të afërt me ish presidentin Thaçi, I cili që më tepër se 5 vjet po mbahet në Hag, si I akuzuar nga prokuroria për krime të pretenduara lufte dhe krime kundër njerëzimit. Një vendim për të mund të merret brenda muajve nga gjykata, pasi fjalët përfundimtare për rastin e tij janë thënë muajin e kaluar. Vetë Thaçi dhe mbrojtja e tij kanë kërkuar lirimin duke u thirrur në pafajësi të plotë, ndërsa që prokuroria ka kërkuar 45 vjet burg për të. Grenell ka qenë kritik I rrept I kësaj gjykate, e sidomos prokurorisë, e cila në kohën kur është ngritur akt akuza ndaj Thaçit, kryesohej nga amerikani Jack Smith, prokuror ky që ka hetuar edhe vetë presidentin Donald Trump. Edhe vetë ky I fundit ka qenë kritik I rrept I Smithit. Grenell ka shërbyer edhe si I dërguar I posaçëm I Trumpit për Ballkanin dhe negociatat Kosovë-Serbi, gjatë mandatit të parë të presidentit aktual të Amerikës. Që nga ajo kohë, daton edhe raporti I tij I ngushtë me Thaçin, I cili ka qenë president I Kosovës kur është akuzuar nga prokuroria speciale. Sipas postimit të Grenell, ish kryetari dhe kryeministri I Kosovës mund t'i kthehet politikës së shpejti, ndërsa me shprehjen Thaçi për kryeministër në postimin e tij, ka lënë të kuptohet se pret lirimin e tij nga gjykata brenda një periudhe të shkurtër kohore dhe futjen e tij në garë për zgjedhjet e reja, të cilat, nëse miratohet dekreti I presidentes Osmani për shpërbërjen e kuvendit, duhet të mbahen më së voni në prill të këtij viti.